jam shumë i emocionuar sot. Jam një fazë shumë të rëndësishme dhe nuk e di në do kaloj apo jo, por unë do jap forca sepse dua të realizoj ëndrrën time, ëndrrën që e kam pasur që i vogël. I'm tired of looking around, lost on the way I gotta do, who I'm supposed to be. Përshëndetje. Ka më mungoj, ti qka, më thënë, ndoshta ajo... Nga në evokatit, ndoshta nga në tim bërgë. Ajo gjëshia mbi torë, si më thënë, ti qka mungon të atë, një? Justino, interpretim impenjativ. Po, po, isha vërtet shumë emocionuar, ama në to emocioni e besoj si për cola mirë, nuk e di, shpresoj, shpresoj shumë. Jeri ti ka ecur mbar vitin e kaluar me dy finalistë në Netet Live. Ah, shpresoj shumë që dhe mua këtë vit të me ecim mbar sepse jam i vetëm nga fjeli. Shpresoj jam këtu për të të mbështetur pa çfarë sot.